Në ditën e sotme, vështirë të besosh se lexuesi vazhdon të mbetet besnik librit. Këtë dukurie vëmëret e kulja e ndjeshme e blerjes së librave të ndryshëm. Librashitës si në qendër të Durrësit, ku edhe fluksi i njerëzve nuk mungon, është shprehur se tashmë interesi qytetar rreth librit nuk është më i njëjtë krahasuar me vitet më parë. Në fillim të fare, blen lexuesit, kuse tani, këto dy vjet më tepër, ka ranë, domethënë, blerje e librave. Dhe lexuesit nuk janë më të interesuar shumë për libra. Sipas ti, mosha e tretë është ajo e cila vazhdon të mbeten klient të ti në blerjen e librit. Të rinjt vinë vetëm në momente të autorizuar nga mësues të ndryshëm. Romani vazhdon të kryesoj të dëshirat e pakta të qytetarve. Vinë radhë, vinë të nxënësit, të që janë në shkollë të kalenë Aleksandër Mojsiu, se i kërkojnë libra, për arsye se i thonë mësuesit që duhet ky libër, dhe vinë marrin të librit. Radhë nxënësit. Përgjithsisht mosha më e frekuentueshme sipas jush kush është? Përsa i përket të mëdhenjtë lexojnë më tepër. Mbi 50 vjeç marrin. Kan marrë libra, kështu 40, 45, 50 kan marrë libra. Por si shihet raporti i lexuesit me librin në ditën e sotme përpara psikologëve dhe çfarë i ka bërë të rinjtë sotëm mos i kushtojnë më vëmendje atij? Normalisht libri është shoku më i ngushtë për fëmijët, për të rinjtë, për të gjitha moshat. Por unë me pjesën time e shoh sepse libri gjithmonë vazhdon dhe bie në rritje. Normalisht teknologjia e kompjuterit është e avancuar, sidomos në dekadën e fundit, por duke e parë në kundërshtrimin e librit, normalisht libri bie pak me minuse. Normalisht kemi ka të mirat e veta kjo lloj teknologjie, kompjuteri është domosdoshmëri sepse kemi komunikimin më të shpejtë, kemi shumë gjëra më përpara, por mos harrojmë kemi edhe pjesën negative. Tek sidomos tek të rinjtë, tek fëmijët, qëndrimi i tepërt para kompjuterit normalisht në orë të zgjatura shkon në minuse, sepse si nga ana fizike ashtu edhe nga ana emocionale. Unë do rekomandoja gjithmonë, do këshilloja, leximi i librit është diçka më shumë pozitive në zhvillimin e rinisë, e brezit të ri që vjen gjithmonë. Normalisht që ndikimi teknologjisë e avancuar po luan rolin e vetë, por është kjo ajo çka po i vjedh gjën më të shtrenjtë të rinjve tanë, kohën më të mirë tek e cila mund të paguash shumë të konsiderueshme dhe nuk mund ta blesh.